I vetëmi korrespondent nga gjithë nga trojet shqiptare, po. Kosovë edhe Shqipëri, është një vetë, vetëm një korrespondent në Beograd që që nëronë është hidroseferit. Hidro Tjetër hidro po. nuk ka. Dësa ne në lugin të preshjeves kemi gazetarë, kërës qështë janë shumica prej prejtimve që janë militanta partijak, që i po. kanë sistemu po. në portale që edhe i paguin, por gazetarë të pa më varën mund është një ishta nëmru. I vetëmi që mund të ndëgjohet zëri maj fuqishëm nga Lugina Presheves për mediat në Kosovë dhe Shqipri, është jetoni, cili her pas here gjendë ku edhe edhe të kyqet e, në gjitha të realizoni për mes Skype-it. Qetër gazetar nga Lugina Presheves në e për momentin nuk njof i cili mund të dërgoje mesajin Përmes, se, se tash po jetojmë kone internetit, kone komunikimit virtual, përmes Skype-it, përmes Viberit dhe gjitha rjetëve cjera që egzistojnë. Nëse kanë interesim mediat e Kosovës dhe Shqipëris, ne me pa hargju, pa kushtu fare, mund gjithë njët jemi prezent në mediat ko. Por kjo fletë se këta nuk kanë nuk kanë interesim dhe nuk ju intereson fare situata dhe brengat dhe gjitha të problematiket që i kemi në Shqiptarë të Luginës si i Peshqenës.